Ka shkona gjunë këmë duke. Jo, sepse ka një gjë. Po, ka një gjë. Me të vërtet që mosha është thjesht një numër që mund t'i iki, mund të ndryshoj me kalimin e viteve, por imazhi jot, figura jote, ngelet po kaq e freskët dhe kaq e bukur si gjithmonë. Mirëse erdhe Xhojakaj. Faleminderit që të kemi këtu. Po si e kaq e bukur moj si, domethënë nuk di. Një lloj kurimi imazhi fantastike. Wow, vajzat edhe rej që më presin me kaq dashuri. Po shikoj, si mos të presim me dashurinë kur ti vjen në mëngjes dhe i jep këtë lloj nuri studios, apo? Po, po. Si më të presim, ma thuaj ti mua si. Pa tjetër, pa tjetër. Atëherë, Bora dhe Romina janë dy vajzat e mia të preferuara të emisioneve të mëngjesit që kam ndjekur që na ABC. Po, për me, dhe vas, pa tjetër, se tani tërë njerëzit... Se hedin do të pas të shkuarën tonë. Duhet mësojnë njerëzit që edhe në televizione rivale, ose në televizione u ke punuar, të marrësh me vetëm mirënjohje. Pa tjetër, absolutisht. Me Rein kam mbaruar me Oriolën dhe normalisht të dy kam pasur shumë dashuri që në lice, dhe vazhdoj i kam dhe po i kërkoj a Rein. Mësit e Orin të bëni një këngë, se ju të dy e një shumë artista. Po, dhe sa shumë po e kërkon. Gati Ori me sekonda bëhet, sa Ori, se Ori s'u na mblidhet, Ori të kujnë e bota Orin. Unë rridu, unë rridu, duke postuar të video të dikur, bravo, që ti këtë do thoja, se Ori, Ori, po, ama po flasin për Oriola Marashi, një nga supermodelet shqiptare. Super yje. Ori të vi deri këtu, Ori është gjithkohës nëpër botë. Është fantastike dhe karriera e saj dhe imazhi dhe figura që është prezantuar. Sepse mendoj që po të kesh një qasje shumë pozitive me modelingun, me këngën, me botën e televizionit, me gazetarin, me të shkruarën, dhe ti jesh pozitiv, vetëm mirë ka kjo botë. Po ti ke qef që ja të bëjnë një këngë, se unë kam parë në postimet e tua. Nuk dua të vazhdoj mota, jo se të më ka ndërpre. Jo, nuk do vazhdojmë, e kam fjarë në ti si nëndo kështë qef që ja të shikojë në skenë, sepse i mazë saj është totalisht në nevojshën për të shikojë në skenë. Bora, ajo ka prodhuar diçka, dy tre gjëra, janë gati, por... Kur manitja ta në Venecia... Por kur manitja ta në Venecia, ta mam ka kënduar dy tre herë ajo tek festat e Gesit, në promovimin e dy postrave të mëdhej të kompanisë Ges. Kompanisë amerikane Guess, por nuk e di, ka një problem, duket Rej e keni ju si brez, ose brezi që ishit bashkë. Këtë është me nënën, a? O, asa bukur që e keni marrë këtë, atë foto. Zova shumë që e keni marrë nënën, se nënën nuk e kemi nxjerrë në televizion atë. Është mamë im, do me thonë, dhe është. Është nga ato gratë që do gjithmonë të jetë kuruar e vendosur. Pra se u kuptua tashmë nga e keni marrë të gjithë këtë. Mamë nga babi, shumë të bukura këto foto. Faleminderit që më ke. Faleminderit se unë nuk i kisha nisur, sepse nuk dua shumë të flas për familjarë që nuk kanë dalë media. Për shumë, Oriola nuk del media, nëna nuk del media, kështu që unë dua të flas për besnikun që është doktor. Për këta që dalin media, motra nuk del në media, kështë që unë kam një pjesë që janë hermetikë. Ndërkënë, ne duham të flasim shumë për ty, sepse ka një gjë, për te jase figurës së forë... Kjo është Gjulia, se edhe Gjulia nuk del në media. Po, do sa tjetër psikologe. Psikologe, Gjulia na jep terapi që në mëgjes, ose tjep, si të ta them tani... të tjepi dush me ujtë ftof që në pikë gjesit që sot ma dha mua një ose tjep këshila shumë pozitive pra është tu ja të dushin i ka të dy parametrat e kemë në krea dushin që vjenë në televizionë që në pikë gjesit mund të bështë ta nëj qaj, nëj kafe për fëmijët pasë me vrapë në televizion po Gjulia shiko se na duhet shumë gjojë Gjulia në kam njërë Gjulia në e lërë mamin pak se tani nuk është se marim për gjatë ose shpesh tani ne duham kër e kemi këtu ta kemi ta mamin aqë më te për shumë sot se atë po thoja këtu kemi shumë për shumë me Gjulia në aty kemi shumë të koncerti Elvana Gjatë se unë Elvana në kam pasu zënë me vajzat leta nisi me gjojnë si nën me që ti e ka që dhëm pas vajzave ne të shohim gjithmonë njohim më shumë Oriolën po me sa shohë funë që njërë më shumë e lidur me Gjulian më duket mua dua të zbus pak sepse në shkëshu si psikologët që t'jep vetëm këshila dhe më thënë këshila duhet t'jepen her pasere dhe me dashuri e shumë e lidur jam me të dyja janë vetëm i vit diferencë unë jam rritur bashkë me to dhe një prinë që rritur bashkë me fëmijet jam bërë mama shumë e re qëfar moshe po atë do pëse 22-23 vjeq jam bërë mami kështu që jam rritur bashkë me gocët unë në atë kohë isha pak më vonë se mbarova universitetin dhe lindën vajzat, kam qenë zëvendës drejtoresh e një gjimnazi të rëndësishëm.
Dhe nuk e kam marrë raportin, sepse thellë brenda vetës isha shumë karrieriste. Dhe gra që po më dëgjoni tani, nuk është e keq që ti jesh karrieriste, por ti jesh karrieriste ambicioze për veten, pa i bërë dikujt tjetër keq. Në këtë pamje kërkoni gjithmonë të realizoni veten. Sepse nëse ti nuk je i lumtur, nuk jep dot lumturi fëmijës tënd. Prandaj as kurrit as vjerrës as dikujt tjetër. Në radh të parë duhet bësh veten të lumtur. Po bëret veten të lumtur, ti gjithë ke mundësi ti bësh të lumtur. Patjetër, fantastike. Mars punto nga një thënie Grida Dumës, unë kam shumë qejf si personazh, që thot nga ai që ka mirë dhe flet mirë dhe thot mirë nuk ka askush keq. Prandaj të gjithë bëjmë mirë, të flasim mirë, të duam shumë, të japim dashuri sa më tepër në ambientet që na rrethojnë, që edhe tjetrit marr nga kjo dashuri. Përshëndesim se edhe ne duam shumë. Po, si emision. Si emision. Patjetër, por ti je kaq shumë e dedikuar dhe ke qenë me vajzat e tua, që kur ato kanë qenë fare të vogla. Shumë e dedikuar Bora. Pa dyshim që ajo është energji e brendshme nëse njeriu mundet ose jo. Unë për shembull kam lindur dy vajza me diferencë shumë vogël me njëra tjetrën. Kam qenë zëvendës drejtoresh, po kam pas një kryevjerr speciale që nuk jeton sot. Dhe realisht unë s'kam marrë raportin sepse nuk doja të shkputesha nga ky pozicion. Nga puna. Aja kam dalë, sigurisht ja kam dalë të bëj disa gjëra mirë. Po. A kanë ngelur gjëra pa bërë mirë? Po pa diskutim. Për shembull ai çaj i mëngjesit ose ajo sallata ose ajo dreka shumë e shishme që bëhet zakonisht nga anvisat edhe gratë nëna që jetojnë në shtëpi. Por ti je gjatë gjithë kohës duke mirë, nëse je vetëm në shtëpi, je gjatë gjithë kohës duke mirëmbajtur ambientin, kolltukun, tapetin, burrin, fëmijët, kujdesesh për gjithë dhe në fund ke ngelur vetë pa u kujdesur për veten. Për veten, po. Dhe nëse ti nuk kujdesesh për veten, pastaj kur ata të vinë në shtëpi ti je pak e mërzitur. Ndërkohë vajza tjetër erdhi direkt më një herë. Edhe nëse nuk e shpreh ti e ke brenda vetes. Po si e dal gjoj, gjej balancat. Unë jam munduar që gjej balancat dhe këtu desha dal. Balanca është gjëja që të cilën ti ndërton te koka jote. Nëse nuk e ndërton te koka jote. Le ta thuash, ok, duhet gjejm kohën për çdo gjë, po në fund të ditës pastaj vjen një ngarkesë që ti duhet të jesh edhe ajo gruaja e karrierës, duhet të jesh edhe nëna, duhet të jesh edhe bashkëshorte. Në televizion ku ju keni qenë më përpara, un kam drejtuar një emision. Kam shpik opinionistët, a? Unë kam qenë opinioniste me Enkel Demin në Thuaj Kelit, dikur, ju keni pas kolege partner dhe unë kam pas kolegë, dhe nuk kishte dalë kjo ideja opinionistit në për emisione televizive në atë kohë, dhe isha mësuese në gjimnazin Partizani, isha një kosisht mama, dhe në darkë, kur ulesha në koltuk dhe qlirosha, ose një divan, ose një karriga aty që kisha, me ato që rrëthoshim dikur, i thoja vetës, a i kam bërën këtë punë? Pra, habiqesh edhe me veten time, ama unë e kërkoja, dhe ti nëse kërkon punën, suksesin, arritjet, do dhe ti jesh mama, se nuk ja këshilloj asnjë vajze në këtë botë, mos përjetoj të qenit nën, se është gjëja më e bukur në jetë, arrin ti bësh gjitha, duhet një kalendar, rej, se vetëm për femrat folim, duhet një kalendar i mirë aty, mirë organizoj ditën dhe gjërat bëhen. Po nga tjetër, shpesh herë ne jemi mësuar që jemi shoqëri konservatore dhe pa tjetër duam që të gjithë të ndjekin shëmbullin tonë. Në momentin që dikush ikën nga ky shëmbull edhe del kundër rrymës, sa paragjykime mund të ndjejë dhe si jeton me këto paragjykime, si mundohet të i kaloj? O, po pa dyshim me shumë paragjykime. Me qënë se jemi këto atër, unë kam jetuar në një zonë periferike Tiranës, që kur merja makinën dhe nisa shënë për gjimnaz, nuk është se nuk kisha paragjykime. Sepse ishin vitet 90-2000, kur femrat akoma në Shqipëri, dikur që më dëgjon tani nuk e kupton, akoma ishin pak të rralla femrat që ishin me telefon, me makinë, mund të jetë etiketohesh nëse kishin një karrierë. Pastaj pas pak kohësh, unë e kisha shumë të zhvilluar brenda vetes këtë gjën që mos të emancipoj vetëm vetën, po të emancipoj dhe mjedisin, dhe bëja aktivitete. Kam drejtuar një projekt me mendima ushqimore në zonat e varfra të shoqërisë dhe i kam mbështetur dhe ndihmuar gratë e zonave të varfra shumë dhe sot e kësaj dite unë në çdo aktivitet që ndërtoj përpiqem të jap diçka nga vetja ime për atë zonja.
të cilat nuk arrin ta bëjnë këtë gjë, dhe të cilat ndonjëherë ndoshta edhe për këto vajzat e ekranit dhe gratë e ekranit kanë dhe paragjykime, se kush e di si i ka arritur, duhet shumë mund të djersh, asgjë s'ta fal njeri, dhe asgjë nuk të vjen në mënyrë rastësore, gjithçka vjen nëse ti e kërkon dhe nëse ti lufton për këtë arritje. Sot për shkak të temperaturave shumë të larta që un nisa për të ardhur në emision, jam zgjuar shumë herët, pavarësisht se bëra humor me atë çajin, unë bëj shpesh herë mëgjes bashortit dhe vajzës me cilin jetoj, Gjulia dhe Tonini, petulla, qaj, ndonjë kos me fruta, pra jam shumë e përkushtuar. Dhe kjo është sukses më vete, Gjoj, është sukses më vete të jesh edhe përkushtuar në familje. Kostumin e mora me vete dhe normalisht në televizion, se duhet themi dhe këtë gjërat e thjeshta që ne i bëjmë, me vesha në televizion, se nuk isha mundësi për shkak të shpejtësisë. Kështu që nëse ti bën objektiva vetes, respektuar edhe daljen patjetër. Si mos të vish të tre yje edhe të mos mos të qesh. Dërkohë që mesi verës dhe ne duhet të japim vetëm pozitivitet njerëzve. Do donim që të njihnim pak më shumë sa i përket jo vetëm daljeve publike, po fillimet e tua. Di që ke ndjekur studimet në degën e veterinarisë? Fillimisht si ka qenë për të qenë? Më pëlqen shumë që ma cekët. Disa vite kishte ka shumë paragjykime sa ti po të kesh mbaruar një veterinari, je vetëm veterinere dhe doktoresh kafshësh. Dhe ishte një universitet cilin unë nuk e kam dashur. I mapë drit pas se nuk jetën më. Edhe që e si një profesion me shkuesh mbi të gjithë? Më ka regjistruar kur pas 90-s u hapën universitetet dhe njëkohësisht kur bëja veterinarin, kam bërë dhe biokimin dhe universiteti imi dytë, në atë kohë babi dritë paste, jetë paste atje ku është, shpirt paste atje ku është, se shpirti ati shpesher në orientonë e në auzonë, më thoshte që ba, kur kam ikur, që mos u mërzit ka shumë për këtë universitet, se unë kam pasi cenë biografi dhe nga ekonomik më kaluan në veterinari për një letra anonime të kohës. Sot, vajzat, ju nuk e kuptoni për shumë, që do të thotë, por të pak në e kjo dhe një të istërës, në biografi që ty, edhe pse unë isha një zonë të 30-ta, unë u penalizova. Pra ishte një universitet që nuk e doja, dhe për sëri, babi përpishës, shiko se nuk i di e tjetës, se qëfar sjele nesë edhe kafshët duhet të kenë mjek dhe duhet të kenë mjeksi. Po shkoja pa qef, dhe shkoja pa pikë dëshire. Dhe pastaj un kam mbaruar krahas kur kam qenë vit 3 në veterinari, jam regjistruar në biokimi dhe të dy universitetet janë mbaruar në kohë rekord, sigurisht kanë marrë një 7 vite. Kam mbaruar dhe master shkencor në kohën kur kam qenë mësuese në gjimnaz. Pastaj kam bërë doktoraturën për anatomi patologjike, në të cilën jam shumë e lumtur dhe shumë krenare dhe kam 8 vjet që jap mësim në fushën e shkencave eksakte, në bioteknologji, në biologji, në kimi, kam dhënë shumë vite mësim në gjimnaz, por asnjëherë nuk e thoja këtë veterinarinë se kisha një siklet brenda vetes që do thonë, po kjo s'është e mirë arsimuar për të dhënë mësim se ka bërë veterinari. Po ndjeja, pra ky është paragjykimi që ndjeja. Dje edhe një paragjykim tjetër rej. Unë kam filluar si mësuese zëvendësuese të Qemal Stafa. Qemal Stafa ishte gjimnazi më i mirë dhe më i lakmuar në vitet 96-97, kur kam filluar unë. Një vajzë e re dhe elitar, sigurisht. Kishte mësuese më të mirë që mund të kishte Shqipëria, sepse sot arsimi ka pasur një regres goxhat të madh dhe për këtë ndjej shumë keqardhje si një mësuese gjimnazesh. Mësuesit e Qemal Stafës dhe të flisje me ta ti diçka përfitoje dhe të komunikoje dhe të dialogoje dhe unë me ato qëtësin time me ato mirësin time duke i përshëndetur të gjithë duke u bërë ndë një ditë lindje ndë një aktivitet pa ta mundësin të fitoj zemrën se në fillim paragjykuan kjo vajzëre të futet të Qemal Stafa mision imposible pa mundur sepse Qemal Stafa është për Aiken, për shtresën e bërgjizis, kjo është një vajzë e ardhur nga Veriu, i Shqipëris, e cila degë dhe pare ka veterinari. Të përndishtë të bregja gjithë kohë. Do nëse unë kisha mbaruar me mesataret e larkë, kjo gjë më përndishtë edhe unë e kisha brënda vetës, por nëse njëri u ka objektiva, si shtatë në fillin, ja del, e thyva të paragjykim. Unë me atë energjin ti me të mirë, arrita ta ti bëj shumë për vete, pjesën 70% të mësuzët që malstafes. Se fjallin që kjo vajzë ka ardhë nga Veriu,
Ndjeje mbase paragjykim për faktin që vjen nga veriu. Jo, në ato vite e ke ndjerë goxhashtë. Ishte shumë e theksuar, madje edhe sot e kësaj dite nëse bie ndonjëherë vllai im është mjek, është besnik i Jakaj që del shpesh në televizion dhe besniku dhe Oriola e thon shpesh me zë të lartë që un jam nga Puka. Un jam origjinë nga Iballja. Dhe un qesh thon sot Ori dhe besniku mami nuk e thosht e motra shpesh, sepse në vitet që un kam filluar në Tiranë ne kishim gjatë paragjykim. Po çfarë të vrisë më shumë? Jo, nuk e dua vendin tim. Unë dua shumë vendin tim. E kam shumë për zemër origjinën time. Patjetër, po çfarë të bezdiste ty xhoj më shumë që të thoshe? Po sepse ishe stigmatizuar që qoftë ai shikimi i shtremër. Po shikimi edhe mënyra se si të drejtoheshin, edhe mënyra se si të pranonin. Dhe pikërisht nga këto gjëra un gjithmonë jam munduar që të gjithë të rinë që vinin në i klasë, për shembull, që vinin nga shkolla tjera ose nga rrethet, unë i doja, i afroja, i ndimoja, i mbështesja, sepse vetë unë e kisha kaluar, por unë kam qenë natyre fort, dhe nuk kam qenë natyre që unë dërzohem. Tani, ka shumë njërë që dërzohen, dhe i stigmatizimi, dhe i bulizimi, dhe i anatemimi që i bën një personi të ri kur hynë në një ambient, sigurisht që i le shenja, mos më kalon shenja, kam respektin më të madh për gjithë mësuesit e Qemal Stafës. Tani sigurisht që mund të jetë ndonjëri duke më ndjekur, unë atë kohë drejtori im ka qenë Gjergj Zaharia, për cilin kam shumë respekt. Sapo ika unë në ndrejtoreshë erdhi Nora Malaj që erdhi nga Qajupi dhe aty dëgjoj për mua shumë që ne bëm mikesha. Shumë mikesha pastaj iniciuam konkursin teatror të shkollave të mesme ku hera parë që ishte bërë një konkurs teatror i shkollave të mesme në Tiranë, domethënë janë kujtimet më të bukura. Unë nga Qemali nuk isha emëruar, pra vetëm zëvendësues se një vajzë re pa një background shumë të madh nuk mund të emërohesh në ato vite te Qemal Stafa. Kështu që mua më emëruan pas 2 vitesh zëvendësuese te Gjimnazi Partizani, nga i cili ruaj dhe nga ora jote e parë mësimit, e mban mend si ka qenë? Ora ime e parë mësimit rej ka qenë në një shkollë 8 vjeçare te Iballës Pukës, ku kishte në vend të karrigeve, bangave, kishte drasa dhe stola guri. Stola guri? Po, një muaj kam punuar aty, por ishte një zonë shumë e thellë, nga e cila sot ka shumë pak banor atje, por momentet e para si mësues atje, i kam kaluar sa në një gëzim, në një trishtim të jashtëzakonshëm për atë varfëri që kishte tetej skajshme në atë zonë. Edhe mosha jote, edhe duke parë ato kushte, edhe duke thënë si ka mundësi që bëhet kjo. Pra, përsa Igora kishin dashuri për libri. E ka fjalën, ti bëj edhe rolin e mësuesit, por edhe rolin e një njeriu që i kushtoi. Unë rolin e mësuesit e të edukatorit e prindit, unë kam bërë dhe në Gjimnazin Partizani, dhe ata nxënës që janë duke dëgjuar e ndjekur sot, e din fare mirë se s'kishte psikolog, dhe unë në shumicën e kohrave kam bërë rolin e psikologut me nxënësit e mi. Nëse një vajzë unë e shikoja duke qarë, ose duke lëtuar, ose mërzitur, unë urgjentisht kërkoja prindin dhe bëja negociata që të pajtoj mamin ose babin me vajzën që është e dashuruar, po prindin nuk ja lejoj. Jo vetëm profesionale. E kam bërë pafund dhe pikërisht kjo pastaj më ka bërë që të shkruaj libra. Aty duhet ndalem pak. Çfarë shije ti në sytë atyre nxënësve? Pra, si mundohesh ti të qëndroje afër? Nga duart e mia rej, kam punuar 2 vjet te Qemal Stafa dhe në disa gjimnaze tjera si mësuese zëvendësuese, përveç se edhe në PUK kam punuar zëvendës drejtoresh, mësuese dhe zëvendës drejtoresh. Në tër gjimnazet që kam punuar, unë jam munduar të marë më të mirën dhe të lëmë më të mirën time. A ka pasur vështërsi dhe probleme se ne e cekëm dhe faktin që unë shpesh ndjesha paragjykuar ndoshta për shkak të origjinës nga vija, ndonjëri thot, po, pra, o zyshe, po, jo, pra, se s'është e vërtet, po, është shumë e vërtet që ndjenim shumë paragjykime. Si që mbase kanë ndjerë shqiptarët kur iknin jashtë Shqipërisë në vende tjera, ne që vinim nga një zonë e veriut, për cilën jemi krenar, por paragjykimi ekziston dhe ne duhet i themi gjërat siç janë. Këtu pastaj unë fillova dhe mora si mision. Dhe shpeshherë rej Romina Bora, unë kam thënë në televizion edhe në intervistat e mia që një mësuesin, nëse nuk e shef si mision, duhet ta lë. Ka profesione të tjera sa duash, që të bën të pasur, të bën me para, të bën me kohë të plot për të dedikuar ndoshta hapësira vetes, kurse mësuesin, nëse nuk e bën
me shpirt, me zemrë dhe se kthen në mision, nuk e ke bërë. Aman ka diçka. Dhe ke marrë në qafë dhjetra mira breza. Dhe breza, patjetër. Se nuk është problemi që ti s'po jep dashuri, po ti duhet japësh dije, dashuri, mirësi, kohë dhe të gjitha në dispozicion të asaj. Ndërkohë, sa është e lehtë, sa është e vështirë tani, nëse ke zgjedhur ti duhet të menaxhosh brenda vetes edhe vështirësitë e atij profesioni. E më sa duket jeta jote e destinuar për të qenë afër vajzave dhe në një institucion që ishte pak më e fortë dhe si përgjegjësi dhe si ndjeshmëri për të kaluar ndoshta tek raste të tilla pafund si drejtoresh e burgut të Grave. Faleminderit për pyetjen. Ndoshta në gjitha etapat e mia kanë ndihmuar për ta bërë dhe kryer dhe këtë rol, sepse te Burgu i Grave, unë kam gjerur për shumë adolescente, që ishte pjesa e mitur e vajzave që ishin në konflikt me ligjin. Pa. Dhe aty jam munduar sa kam mundur si drejtuese që të orientoj psikologët dhe sociologët që janë në sektorin e edukimit, që të merren më së shumti me këto vajza. Në fillimet e tua, të bënte përshtypje, a ishe e para atuar kur flie gjumë, mendoje sa raste shije, sa raste dëgjoje. Ishte puna më e bukur, më e vështirë dhe më me sfida që kam kaluar një jetën time, por që më kam suar sa dy universitete. Pra. Nëse ti bësh njëherë drejtori një institucionit vuajtjes së dënimit, ke kryer dhe dy universitete tjera. Aq punë e vështirë, sfidante dhe emocionuese është. Në çdo moment ti nëse je pak emocional, kalon situata shumë të vështira. Për shembull, një periudhë kohë, dy nga gratë e dënuara kishin tentativa suicidale. Suicidale, vetë vrasje të ndryshme, se është mëngjes, dhe stafi policor duhet kujdesesh gjithë kohës përveç punës që bën të morare, punë shtesë që të shpëtoj këto gra nga veprimi vetvrasës që donin të kryenin për shkak të stresit dhe mbi ngarkesës emocionale që kishin kaluar pas kryerjes së një krimi ose një vepre penale, sepse kishte shumë vepra penale. Ke pas një histori, Gjoj, që e ke sot e kësa dite nërmënd të ndonjë nga pregrave aty? Kam një histori, po e të rëgoj, po e rëfej për ju, në fakt se kam thënë në një televizion tjetër. Një person me emrin Besnik, s'po ja them mbi emrin, nga një zonë e thellë e Shqipërisë, ishte i fesë islame që në mendimet e tij lejoshin të kishte dy bashkëshorte. Dhe dy bashkëshorte ti kishte në dy shtëpi të ndara, që secila kishte tre ditë njëra dhe tre ditë tjetra. Konflikti më i madh ishte te kjo dita, që është dita 7 të javës. Dhe kush e kishte? Kjo ditë i kthej në një konflikt të përhershëm, ku në një moment saktuar, njëra nga ato, që ishte mami e tre fëmijëve, merë një armë të ftohtë dhe e qëllon të shoqin me thikë, jo pak herë, dhe arrestohet, por i shoqi e fali shumë shpejt, dhe vinte, unë nuk kam parë burë më të devotshëm në jetën time, në fakt, dhe a i kërkon të çdo ditë të atakonte, një dënuar duhet të kuptojë ata që na ndjekin në ekrani dhe që nuk kanë pas njëri dënuar kurrë, ka 4 deri në 5 takime në muaj me miqtë, shokët dhe familjarët. Në këto 4 takime i njeh ligji, po 5 takime mund t'i toleroj drejtori për shkak një feste, për shkak një sjellje të mirë, për shkak një aktiviteti, sigurisht duke marrë një leje nga Ministria e Drejtësisë ose nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, dhe ai kishte këtë problemin që vinte për ditë dhe kërkonte takim me të shoqen dhe thoshte që unë e kam falur. Ndërkohë që vazhdonte edhe me bashkëshorten tjetër. Dhe skapse prokurori ta mbaj në burg se unë e kam falur. Madje ai ka dalë edhe në televizion, është bërë edhe publik që unë e kam falur dhe prokurori nuk duhet marr mas që të ma çojë deri në gjyq se unë bashkëshorten e kam falur. Burr më devotshëm nuk kisha parë në jetën time, pra edhe pse gruaja kishte bërë këtë veprën, se gjithë gratë duhet ta kuptojnë që unë nuk e pavarësisht se i ndihmoja, nuk e përligj krimin, nuk duhet as të fshihesh vepër penale, as të shkelësh ligjin, as të abuzosh, as të ecësh me mendimin që ti e grua dhe do bësh atë gjën që ta thot ty mendja jote, sepse ka ligje, ka rregulla që ne duhet t'i zbatojmë në shoqëri. Patjetër. Dhe kjo ishte njëra nga gratë pastaj që e brente shumë ndërgjegje dhe që pati tentativa suicidale. Që pse e kishte bërë pra veprimin? Vazhdimisht që se kam bërë këtë veprim. Shkoj dhe dirë në vetë vrasje, që i vuri flakën vetës, në jam bjen në banjo,
megjithëse punojësit e policisë ishin nga më të aftat në Shqipëri dhe e shpëtuan. E kaluam pastaj në institucionin e Spitalit Burgut, se në Shqipëri ka një Spital Burgu. Dhe prokurori pastaj e patë arsyeshme që të ishte më i butë në prezencën në qendra për gjykatën dhe pas 8 muajsh ajo doli nga Burgu dhe shkoi pranë fëmijëve të saj dhe unë jam interesuar për atë familje dhe bashkëshorti më ka shkruar shpesh se unë përpiqesha që zonjes t'i thoja që du t'a falësh dhe ti bashkëshortin, si ka falur. Kishte një dilema jo të jashtëzakonshme, ta falë, mos ta falë, bashkohë, mos bashkohë, ata janë bashkuar. Janë bashkuar dhe jetojnë vetëm bashkë, dhe ai jeton paralelisht. Këtë nuk mund të ta them, këtë nuk mund të ta them. Sepse është edhe feja, është edhe feja në mes dhe du t'jem shumë e kujdesme. E qartë, e qartë. Jo të pyeta sepse ndoshta ajo dilema prandaj ka pasur të falë, mos të falë. Muslimane ose ortodokse ose katolike, du t'jem në këtë pikpamje, du t'jem shumë e kujdesme dhe vetë ata e din dhe kanë për shpirtin e tyre, pastaj se si e trajtojnë martesën. Prandaj në një farë mënyrë ti aty nuk merr asnjë lloj ansie dhe ka staf psikologësh dhe punojësish social, të cilët merren me edukimin e tyre, u shkruajnë karakteristikat dhe ju bëjnë një database si shkruhet fleta lavdrimit në gjimnaz për shkak të sjelljes mirë, ashtu ka sjellje të mirë edhe në burgje, i cili ndikon tek njëherë në 3 muaj ose 6 muaj bëhet një gjyq në gjykatë që ka ulje dënimi për ata që kanë sjellit mirë. Dhe atë ka dhënë mësim me jetë ai institucion. Ka dhënë shumë mësim me jetë dhe thash më ka vlerësuar sa dy universitete bashkë. Ai shumë histori sigurisht dhe ngjarje dhe situata pa diskutim. Sigurisht ka qenë punë që unë kam bërë me shumë pasion përveç se kam zbatuar ligjin, e kam bërë edhe me shumë pasion e devotshmërisë. Patjetër. Dhe jam përpjekur të lë emërt mirë dhe sa i përfshir vetëjoj me të burgosurat me gratë atje. Shiko, edhe tu flasësh. Është pamundur një drejtor të mos përfshihet, edhe tek burgu i burrave, por aq më tepër te burgu i burrave. Po ndonjëherë të kryesh dhe rolin e psikologës. Po e kam bërë shpeshherë, kam bërë negociata për shembull të prindërve për të falur vajzat që kishin përdorur hashash ose që ishin gënyer nga të dashurit e tyre që këtë qesën me hashash e kam unë, po do e marrësh ti përsipër se unë ty të nxjerr nga burgu. Shpresoj se prindrit nuk i falin. Dhe pikërisht për këtë arsye prindrit nuk arrinin t'i falnin vajzat. Dhe unë negocioja vazhdimisht që mamaja dhe babai duhet ta falin këtë vajzë dhe ta rehabilitojnë, sepse nëse edhe prindi nuk e fal dhe faji që rëndon mbi këtë vajzë, atëherë ajo ose djalë, për shembull unë kam drejtori përgjithshëm i kohës, nena dërgonte vizita në gjithë 23 burgje që ishin në Shqipëri. Dhe kam shkuar në Lezhë 2-3 herë të burgu i Lezhës që kishte adoleshent nga 16 deri në 18 dhe më dhim se shin se si e kishin kaluar adoleshencën e tyre. Pra, kishte një arsye pse ata ishin në konflikt me ligjin. Është edhe një institucion i kujdesit më të madh fakt, çdo institucion kujdeset, sepse ndonëse unë nuk jam në sistem, unë ndjek shumë, bëj shkrime, e kam akoma pasionin aty dhe në i farë formë unë ndjek gjithë sistemin e burgjeve dhe e di që punojësit social dhe punojësit e policisë në sistemin penitenciar bëjnë punë të jashtë zakonshme sepse është puna më vështirë që unë kam bërë gjatë jetës time. Ndërkaq, mbaron të një ditë pune? Në këtë institucion? Më falë, dua në vazhden e kësaj t'i kthej dhe borës përgjigje që a e vuanin, unë gati 20 orë rria në punë, në fakt bora, dhe shpesher vajzat i kam pas në kapërcyllin e adoleshencës në atë kohë. Si të periudhe vështirë, pra, dhe është të sigurisht. 17-18 të dyja dhe shpesher Oriola më bën të pyetje edhe Gjulia që mas, po na bën shumë telefonata tani. Edhe me pak delikates i bindja që po unë shumë orë që jam brënda regjimit me dënuarët, unë nuk kam as telefon, ma. Po, se se mbanë. Që unë ato vajzë dhe gra duhet i ndimoj, duhet i mbështes, duhet i apkra. Po, ishe gjithmonë me një mendim që qëfar pëndodhë që s'kam as informacion. Gjithmonë isha me një mendim që qëfar pëndodhë me mjën tim, ku është, a ka shkuar në shkollë, Oriola ishte në universitet të arteve, Gjulia ishte studente masteri, se Gjulia është me e madhe se Oriola. Mendoj që ja kam dalë të bëjt sa gjërat mira një jetë. Si mund të hiqje, le themi, këtë mendim negativ që mund kishe kur dile që atje, se të mbush në vetë vete historia kur tishe një vajzë duke të nëshuar vetë brase. Në të shumë të rasteve mbaja me vete, e mbarqja. Që vështirë të ndesh, punë, familje. Shumë e vështirë. Ashtë sa 6 muajt e parë, unë e mora ka shumë me vete, sa filova dhe kisha probleme dhe me gjumin.
se mund shkoja shpesh herë natën aty në institucion. Dhe duke qenë se e mora me shumë pasion dhe me shumë zemër për ta bërë mirë, se në mendimin tim ju të nderuar drejtues emisioni, një drejtues i një institucioni duhet ta mas veten mirë. Nuk duhet bëhet fjalë madhe se dikush një iri që më thot po unë dua të bëm që 25-30 vjeç. Në momentin që ti merr një pozicion, unë isha 40 e ca vjeç në momentin që jam bërë drejtoresh dhe e kam pyetur 5 herë veten, e bëj dot këtë punë? Patjetër. A jam unë për këtë pozicion? Isha ulur në karrige dhe i flisja vetes. E ke të mundur ta realizosh? Pra, një detyrë kur ta marrësh përsipër, duhet ta bësh mirë ose ta lësh dhe ti kesh më nder. Patjetër. Pa diskutim. Sa shpejt i kënkoa me ty? Nuk kuptohet se si kënkoa. Na ke futur në rrjedhën e historisë tënde, të jetës tënde dhe na dhe shumë mesazhe të bukura dhe të forta sot. Faleminderit. Faleminderit që hapë zemrën me ne. Edhe ne me ty, edhe ne me emision të tillë sa e pamundur që mos flasësh për shumë tema dhe të japësh mesazhet e duhura. Ndonjëherë njerëzit mendojnë që një fjalë thënë bukur ka ndikim. Dhe realisht ka ndikim mbi trurin e dikujt. Sa më mirë ti transmetojmë gjërat që themi, pra dhe në institucion që ka pas shumë vuajtje, ti a ke mundësi të thuash një gjë që dhe një zgjidhje, dhe jo një gjë që do klikohesh edhe do marrësh vëmendje. A dhe zgjidhje, a i ke me faqet bardhë nga kuj pozicion, a le emrin që dikush nesër pas nesër që të një dhe të takon rrugë të thotë. Kështë edhe krenarin të anë, po. E bëri, kjo ka shënë drejtori, jesë më susim, por unë në ruaj kujtimet mira nga kuj njëri. Pa tjetër. Dhe nuk më kalon trauma. Këtë duhet bëjmë shëqëri. Falenderoj shumë që nështë uat dhe që i hapët katë. Falenderoj shumë. Këtë më gjesë në edhe një start të duhur të ditës. Falenderoj shumë. Shumë kënajsi, gjithmonë që të kemi mes nesh. Okej, do t'ikim publicitet që ndroni me ne, këtemi vetëm pas pak.